A e dini sa peshon një re e vetme? Ajo mund të peshojë deri në 500 ton. Ajo qëndron pezull në lehtësi. Megjithëse duket të lehta dhe të buta, retë janë shumë të rënda se sa duken. Një re tipike cumulus, ajo që shfaqet shpesh në ditën me diell, mund të peshojë rreth 453.600 kg ose 453.6 ton brenda 1 km kub ajri. Kjo është përafërsisht sa pesha e avionit më të madh në botë i ngarkuar me pasagjer dhe makina. Kjo peshë e madhe vjen nga miliarda pika ujë dhe kristal akulli të pezulluara në re, ku secila kontribon në peshë totale. Megjithatë, retë qëndrojnë pezull sepse ajri përreth dhe poshtë tyre është më i dendur, duke i lejuar që të qëndrojnë në atmosferë.